Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues të Channel One, do të flasim sot për zhvillimet brenda Partisë Demokratike, brenda politikës shqiptare, situatën e rendit. Kam kënaqësinë të kem sot të ftuar ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luan Skuqi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Skuqi, në Partinë Demokratike ka nisur një proces, le të themi, që do të finalizohet me zgjedhjet e reja brenda Partisë Demokratike. A pritet që ky proces gjithë përfshirës ta nxjerrë Partinë Demokratike më të fortë, meqense tashmë është një parti në opozitë? Me njëherë mas humjes së zgjedhjeve dhe pas dorëheqjes së kryetarit zotit Berisha, pa dyshim që edhe me zgjedhjen e kryetarit të ri, në qendrën e vëmendjes qoftë si problematik për Partinë Demokratike, po dhe opinionit publik ishte çdo bëhet. Si do ristrukturohet Partia Demokratike, si do funksionojnë strukturat, dhe në këtë aspekt edhe zoti Basha, sepse ai tash është vetëm i vetmi institucion i partisë zgjedhur me formulën një antar një vot, ka nisur në konsulencë sigurisht edhe me drejtues të tjerë të Partisë Demokratike një rivlerësim të situatës brenda PD-s. Do të thotë rifreskim të antarësisë së Partisë Demokratike, plotësimin e disa formularëve që të regojnë, dhe më thënë, karakteristikat e çdo individi dhe ku njeri ju deklaron se unë pranoj të jem antar i Partisë Demokratike. Kjo do të shoqërohet edhe me një fushat zgjerimi të radhët PD-s, dhe më thënë, me parlime të reja, ku tendencë kryesore është të këtërit, sigurisht ato që janë nuk bëhet fjallë. Por shtimi dhe radhëve të kësaj partije me element të ri, sepse është nevojë kohës, jeta ecën, vitet kalojnë dhe ritmi i kohës ka nevojë për forca të reja. Pra, kjo faze parë e një fushate, si thua, në Partinë Demokratike, ka të bëjë më shumë me rivlerësimin e gjendjes së saj, rikonsiderimin e strukturave, si janë në që nivel, dhe zgjerimin e këtyre strukturave me element të ri, për t'i paraprirë sigurisht një situatë tjetër që do jenë zgjedhjet, sepse në shumë pak rrethe, nuk e di dhe me thënë se nuk jam pjesë e këti organizimit vogël, s'kam qenë për para, mund t'i mbëndoj rrethe zgjedhjet, po në përgjësi zgjedhjeve në Partinë Demokratike i kishkalua fati, po pritëshim përfundimi zgjedhjeve të përgjithshme që të përfundonte në përgjithësi pra dhe fushata brenda Partisë Demokratike. Kështu që kjo para fushatë, si thua, ishte e nevojshme për të strukturuar dhe njëherë PD-n, për të pasur një evidencë të qartë të gjendjes, të shtresave të popullsisë, të moshave, ku jemi, ku jemi, që më vonë përmes formulave të reja që do të vendosen, sigurisht me udhëzime nga kryesia PD-s, që të përtrihen strukturat nga baza, seksionet, kryesitë e degëve, kryetarët e degëve, deri tek Këshilli Kombëtar, kryesia qendrore, sekretariatet, sepse kryetari i partisë normalisht ka nevojë për ekipin e tij drejtues të momentit që do ta çojë PD-n në zgjedhjet e ardhshme me një ekip të ri, me sigurisht me shpresë, domethënë me forca të reja. Se thoni që kryetari ka nevojë për një ekip të ri. Ekipi që kishte zoti Berisha, a kishte, le të themi, ai dhe pjesë faturës së fajit për humbjen e këtyre zgjedhjeve, zoti Skuqi? Fjala ekip ri nuk ishte në këtë kontekst, por sigurisht, edhe sikur të ishte, nuk përbën, domethënë, sakrileg, sepse e vërteta është që zoti Berisha deklaroi që faji është i imi për humbjen e zgjedhjeve, mori përsipër të gjitha këto dështime, por e vërteta është që kushtet, ose si të thuash, faktorët e humbjes nuk është vetëm zoti Berisha, nuk është drejtimi i tij. Ka shumë faktorë që nga qeverisja, strukturat, grupit deputetëve, domethënë përfshijemi edhe ne, që administrata që nuk ka kryer detyrat, por me ti pa një burr i shtetit, ai me drejt e shiroi partinë nga ankthi i kokprerjeve, kush e ka fajin e tjera, dhe i mori
për si për vetë duke i dhe një fuqit male Partisë Demokratike, duke, edhe duke i dhe një mundësit male për të ri për të rirë pa luft të mbrëndshme që do të dëmton të rënda dhe. Partia Demokratike ka pasur në të gjithë historinë asaj ekipe drejtuese shumë të kualifikume politikisht dhe profesionalisht, që kanë qenë pjesë e parlamentit, e qeverisë, ose strukturat drejtuese të PD-së. Dhe ato që ishin për krah Berishës, më afër tij, dhe më thonë sekretariati, ministre, e kështu, jo se kanë vujt nga ekspertiza, apo nga afësia, por koha ka bërë vetën, është pjesë e një analize të gjatë, se si mund të kenë rrjedhur dhe më thëmë, bjerja e pushtetit, largimi nga elektoratit, që ka, edhe unë si individ e kanë pa mundur, unë kam mendimet e mija, po që do i debatojmë atje ku, kur të jemi në formët e partisë, që ofë dhe më publikë, se së është në gjë për të më shëvur, por sa herë që bëhën zjedhe, dhe del një ekipi ri. Edhe si kur të ri mandatohet në një vjetër, por kam bindin që me se kam djeni drejtusit, bashkëpunëtorët më të ngushtë Berishës, kanë deklaruar që nuk do jenë pjesë e ekipit, sepse si njerëz me dinjitet dhe me ndjej përgjegjësie, pranojnë dhe më thonë të rrinë në skalion të dytë dhe t'i hapin rrugën një ekipi tjetër. Zotë Skuqi, disa herë gjatë kohës që ishit në qeverisë u hapa i debati brenda partisë, po që asë njerë nuk u çua për para, përsa i përket ndarjes së mandateve. A duhet apo jo një individ kur është minister të ketë edhe poste drejtuese kyçe në Partinë Demokratike, si kur ka qenë rasti i disa prej antarëve të qeverisë që kanë pasur poste drejtuese edhe në Partinë Demokratike? Është një problem që ka hasur debate edhe në vitet 92-96. Unë dhe atëherë kam qenë parlament. Ka një rast për shumë kur u zgjodhi Tiran Shehu, mas i dha dorëheqjen Eduard Selami, i la të gjitha detyrat dhe u mor vetëm me partinë. Edhe që e gjë shumë e mirë. Por, kjo është një zgjedhje. Realisht figurat kryesore të partisë, jenë ato që do zbatojnë dhe programin e saj, marim pjesë në qeverisi. Është një zjedhje, them, e kryetarit partisë, qofë se këto figura i donë që... Jo, thema, duhet të jetë sankcionuar në statut kjo, pra, është mirë për një parti politike që... Unë në bindin theme nuk duhet të ndahen, nuk është problem që një sekretari përgjithshëm tjetë dhe ministrë, ose një sekretar tjetër tjetër. A ndanë me bazën, ndanë me partinë, fakti që a i duhet tjetë i fokusuar të programi qeverisës? Shiko, partitë sot jenë partitë të alternativëve, të projekteve konkuruse për të fituar zgjedhje. Kryesisht metoda tila kanë partitë ideologjike, kryesisht partitë e majta, që ruinë marrëdhënjet shumëta me strukturat, jenë të lidhura shumë mas kotizacioneve, mledhjeve të herë pasërshë në seksionëve kështu më rralë. Përgjësish në një rritë mjë modeste, partitë e djatha jenë të shtrira më shumë drejtë realizimit programeve dhe thithjes elektoratit për mes alternativeve të tyre, për mes forcës ekonomike kështu më rralë. E është në gjëndë të kuptoj një antari, një qeverie, për baza nuk është e knajshur me qeverisën, zotë Skuqi? Po, shiko, nuk mund t'jenë dy sekretarë, po themi një sekretar përgjithshëm ose sekretar organizativ që do të qëndroj pa u bë ministër, që do të zgjidhë të gjitha problemet e strukturave të partisë, sepse janë kryetarët e tekve, janë deputetët, se deputetët në fund të fundit politikanë punëtor partije, politikanë kanë pas një karierë të sektorë strukturë. Keni përcuar ju njërë gjatë mbledhjeve të grupit të parlamentar, pak në isi nga baza? Ne kemi pasur si regullë gjithë të hanë, mbledhje grupi me kryetarin e partisë dhe kryeministin që ishte, zoti Berisha. Dhe aty kanë qenë shumë probleme. Sigurisht nuk mund të them që kanë funksionuar si duhet, se shpesh edhe nga pamundësia për të zgjidhur disa probleme, nga rëndja pas punës, o burrë se po punohet, po bëhet, e kështu me radhë mund edhe të mbuloheshin, ose disa mbledhje të shndrroheshin thjesht rutinë, pa ndaluar në problemin konkretisht. Edhe kjo,
kjo lloj shkputje, siç sa ti më drejt që deputetët ose i kanë sjellë se janë dëgjuar ose edhe ato janë pajtuar me situatën dhe nuk i kanë sjellë problemet e bazës deri në qeverisje për të korrigjuar, për të modifikuar, për të ndryshuar e kështu me radhë. Prandaj them që shkaqet dhe humbjes janë më të thella. Fillojnë me deputetët, me administratën, me ministrët, sigurisht sa më lart jesh, aq më madh është përgjegjësia. Dhe faza dytë e kësaj fushate, pas evidentimit të sakt, pas zgjerimit të strukturave, do të jetë analiza dhe zgjedhjet në seksione. Do të thonë, në çdo seksion do të bëhet analiza. Një analizë që të paktën është e vonuar sipas analizës politike shqiptare. Ka disa probleme sepse disa rendin edhe thonë, mbaroj, o burra tani, humbe zgjedhjet, nxirrni fajtorët, analiza dhe kështu me radhë. Mi, po nuk është kaq e lehtë. Sepse pas një humbje, militantët kanë pas shumë besim tek lideri tyre, tek edhe ato drejtuesit e vegjël që kanë qenë qoftë deputete kështu me radhë. Dhe kjo e shoqëron partinë me një tronditje, e cila po skaloj një farë kohë, që të shikohet në distancë, nuk e kthjellon mendjen për të qenë analizat më të sakta dhe për të arritur konkluzione më drejta, për të vendosur objektiva më afatet saktuara dhe më të rëndësishme më të fitumprurse për partinë. Prandaj, edhe tek ne është gjykuar që të lihet pa kohë për të ftohur gjakrat, që mos jetë analiza si një luftë për prerje kokash ose për të kalu fajin nga njëri tek tjetri, po secili banesh të ketë reflektuar dhe atë të vijë mendje që e kaluam në opozitë dhe secili ka pjesën e vet të fajit. Ai që ka më shumë sigurisht, ai që ka pas përgjegjësi më ndonjë ka përgjegjësi më shumë. Në këtë aspekt unë mendoj që është bërë mirë që është lënë një farë kohë, sepse mund të ketë dhe stepje, që në nëllë, i kësës të dua më, sepse më nëzore, dhe më thonë, më humbe e zjedhe, të besovat të këty, nuk mund të presim që gjdojnë dhe vit të besoj që jetë akshu e ka, shoqëri, pra ne zjodhëm të shoqëri, këtë mënyrë drejtimit vend dhe demokracinë që të ketë rotacion. Më dhe duhet, dhe kjo duhet ishe një fazë për të pregatit për fitore, për alternativën, për forcimin e strukturëve përfitore. Dhe e dyta, më njëherë, mas fillimit të punës qeverisë së re, u hapën shumë probleme. Dhe partia, grupi parlamentar, Zoti Basha, u përball me raste flagrante të qeverisës dhe të vendimeve, ju i dini tashmë, jo shtyrja vendimit për në punës civil, vendimi për prishjen e ndërtimeve qoftë me leje, e shumë elemente të tjera. Opozita aktuale, zoti Skuqi, kuptohet Partia Demokratike që mban peshën më të madhe të partive opozitare. Mendoj se fillimet janë gjithmonë të vështira, sepse ka një kohë qetësie që i lihet edhe majorancës për të dhënë, për të implementuar ajo programin e vet që të shikohen rezultatet dhe opozitat marrin qëndrimet e veta. Për mendimin tim, bile opozita është treguar shumë reflektive, dhe më thënë, ka qenë shumë e gatshme për të përgjigjur shumë shpet të gjithë gabimeve që dhe kërcënimeve për demokracinë dhe për interesin publik që kanë ardhur nga qeverisja një kohë kaq të shkurtur. Dhe kjo ha debat, dhe më thënë, unë për shembull dikush mund ta bënte ndryshe, dikush thotë duhet ishte më ashpër, dikush thotë jo, ka ikur koha. Çështja është që ne duhet të fokusohemi. A janë ngritur drejt problemet që kanë cënu nivelin e demokracisë në vend, që kanë cënu interesin publik? A është bërë opozita sot me zëri i qytetarit për mbrojtjen e interesit publik? Se mënyra se si, dhe se sa e fort, me sa zjarë duhet ishte, kjo është një çështje që, çështje stili, por mendoj që opozita dhe Partia Demokratike dhe Zoti Basha, bile dhe Zoti Berisha, kanë qenë në një vigjilens të plot për të gjitha shkeljet, për të gjitha shkarjet që qeveria aktuale ka realizuar ose ka
ekzekutuar në këto mund. Për fshirë këtu dhe reagimi për dalje nga seansa, zotë Skuqi? Disa herë opozita ka lënë seansa parlamentare, për fshirë dhe debate. Është dalë nga seansa, me sa kujtoj se nuk kemi koti një kemi gjitha, por kur zotë Rama thë, mësë mërzitin se s'keni para koma. Ishte seansa e parë ku paraqiste program. Atëherën duket është dalë. Dhe këto janë forma të protestës, sepse opozita ka fjallën, opozita ka protestën në sheshë, opozita ka komisionet hetimore, të cilat në basë të kushtetutës mjafton të kërkoj 1/3 dhe regulores, 1/3 mjafton të kërkoj opozita, edhe mënyrë automatike ato quhen të regull të dëmë thënë, formohen, edhe si që jeni të informuar, u kërku një komision për të tuar shkarkimet në policia, ato sa aprovuan. Edhe kërkesa të opozitës atërshme ka pasur rastë që maqëraca ku nuk e një shërkjes nuk e një pranuar. Berisha ka thënë gjë shumë të menqër. Kundështarit duhet mësoj, duhet nëzirë mësime nga gabimet e kundështarit, jo ti imitoj edhe. Mos bëj si bëj një, po bëj si të mund. Unë me sam kujtohet, ka qenë vetëm për një për çështjen e kutive dhe pati një vendim të gjykatës kushtetuese. Dhe më thonë, nuk ka qenë një çështje kaq e thjeshtë si ç'është kjo me hetuar emrimet ose heqjet që janë bërë në polici. Është e drejtë opozitës të di kush emrohet dhe kush sharkohet. Bile është e drejtë dhe publikut dhe e shtypit, nuk ka si janë njekur procedurat. Është një regullë sepse zbatimi ligjit, kontroli zbatimi ligjit është detyre parlamentit. Por, si duket në edhe në ishej me një masije, arogance, po edhe për të mos dalë disa të vërteta që mund të egzistojnë në fakt ministri, majoranca nuk ka leju. Nuk i di arsyet e vërteta, po kjo është një hamendje e imja, sepse komisioni hetimor nuk i bën asë një dëmë. Nuk e demoralizon policinë, zotë Skuqi, nuk e një qënë pjesë e komisionit sigurisë. Duke u marë gjithmonë, të edhësh akuza kundrejt policisë dhe mos të merresh me politikën apo me programi qeverisës. Nuk është më... A kryon kjo një demoralizim të policisë? Po ti keshë vërë me... Krimi merë shumë zëmër. Qofë se i ke vënëre, vërejtet opozitës nuk kanë qenë të hedhura në tym, në përgjësi, por kanë qenë konkrete. I është thënë, kujdes me këtë person, sepse nuk meriton të jetë në këtë dëtyrë, në këtë posë, ka një, dy, tre. Ose kujdes mos hiq një njerëzit që janë trajnuar nga organizme ndërkombëtare, nga PAMEKA, sepse Ministria e Mbrojtjes ka qenë shumë monitorume dhe shumë instruktuar, dhe më thënë, nga organizmat e hujë, specializuar në këtë drejtim. Dhe në këtë aspekt nuk ka pasur vërje veshje. Ju dini që ministri aktual bëri një blokim të një institucionit tërë të policisë, thotë deri sa të sjarë ujë njën e posinë në regullë të një sektorit të policisë. Mi po nuk mund të bështi, si të thua, shpezullime kolektive. Edhe në qofë se një sektor nuk shkon mirë, është detyre ministri të gjeja i rrugën, nuk është detyre ajona të shkojmë të bëjmë punën një ministri të caktuar. A i ka mërë për sipër, ka fituar zgjedhjet dhe ka mërë për sipër këtë pun të bëjmë mirë, të bëjmë përmes zbatimit ligjit. Dhe nuk mund thotë me qenë se një sektor nuk shkon mirë, nuk është punuar mirë, unë e pezulloj të gjithin. Kjo nuk shkon edhe ne këte kemi kundështuar, se është e jashtë ligjshme edhe është cënim i drejtave të njerëzit dhe i demokracisë. Thelbi është dënimi kolektiv, është jashtë çdo lloj rregulli, jashtë çdo lloj koncepti. Dhe më mirë është që gjërat sqarohen. Dhe një komision hetimor, ku janë të dy palët, thotë që janë gjetur kaq shkarkime, kaq emrime jashtë rregullave. Dhe mbulon veprime që edhe ju kur e keni marrë pushtetin në 2005 e keni bërë apo jo? Dhe jeni kritikuar nga opozita e saj kohë. Shiko, ajo ka bërë detyrë. Jo, çështja është që
klasa politike shqiptare, ose duhet të ndaj mendjen dhe të mbaj duart lart nga politika, mos merret as me emërime, as me shkarkime, as me vendosje njerëzish që i kanë numëruar votat apo që i kanë përkrahur gjatë kohës. Këtë problem ngri të mëdhenë. Ose kjo çështje do të shkojë kështu në vite, nuk do ketë ndonjëherë fund. Sa herë që ndrohet pushteti do ndrohen shefat e komisariateve. Pretenduar që gjërat bëhen më në një ditë. Do me thënë që po themi që në kohët qeverisës Partisë Demokratike u arritën disa gjëra. Këmgullëm me të madhe bëm thirrje opozitës, hajde bë e ti ligjin e statusit në punësit civil. Dhe u arritë më në fund me konsensus, ju dini që u shty dhe ftesa e Bashkimit Evropian, vetëm sepse nuk u aprovun tre ligjit. Me gjitha dhe kaluan. Kaluan me konsensus të plot. Nuk po them që edhe ne s'kemi bërë gabime. Por, perfekcionimi i ligjeve, thellimi i procesit integrimit, ne nuk ishim vend antar i NATO-s, u bëm antar i NATO-s. Doshim viza për të vizë Evropë, hoqëm viza, morëm ftesën, morëm MSA-n, më firmosëm MSA-n. MSA-ja është një marrëveshje kalendarike, që ka data dhe vite, filan datë, filan vit do të hiqet kjo doganë, ka shumë do aprovohet kjo ligje kështu me radhë. Dhe në këtë aspekt, administrata shqiptare dhe qeveria e Zotit Berisha e ka njëku me skrupulozitet të gjitha këto gjëra, sepse asnjë nuk të jep benefitet për hatër. Dhe u arrit diçka që ne ishim, ju e dini tashmë më mirë se ne ndoshta, që se mund të jemi më entuziast, që ishim gati për të marrë statusin e vendin kandidat vetëm për tre ligje. Dhe ne tani akoma nuk e marrim. Sepse jo pse këto 4-5 muaje sa ka janë prova përfundimtare për një qeverisje. Por se shenjat e para nuk qenë pozitive. Do më thënë, qofë se PD-ja kishë bërë disa hapa, i takon të Zotit Ramë dhe qeveristi kësa e majorancë. Edhe për pos faktit që pati i majorancë të thellë, dhe të thotë që populli pati një besim të malë, ose i shprehu, i la një përgjegjësi të madhe, ta themi, duhet bënde hapa të tjerë, jo të cënon të ato që ishin arritur. Ne po themi që janë cënuar këto që ishin arritur. Unë do t'i themi fakt. Ne kemi qenë në pushtet 92-97. Unë kam qenë dhe atëherë deputet. Kam qenë, dhe më thonë, në ashtu të taj pune, në brënda. Dhe në 2005-ën, 2013-ën, nuk ka ndodhur asë një herë që kërë jenë rrëmë pushtetet, të kemi vërë në dorë të ekspitali i qytetit, po flasë për qytetit në Kavajës. Marë veshë e në hequr 13 veta. Hiqet një infermjere që donë të dhe një vit dilë të në pension. Po do shta sepse Kavajën e keni pasur ju gjithmonë të diskujshet? Jo, kishtë edhe atje. Absolutisht, sepse edhe ne nuk e kemi marë, bile, kemi që marrit 60-70%, ishe, rezultati ka qenë gjithmonë i lartë. Më thënë, i vetëmi është kryetari bashkisë aktuale që ka rritur, si thuash, në thonjë za ju ka mundur, e ka mundur për dënë në këtë qytet. Fitoj zgjedhjet, i fitoj. Ka qështë. Pavarësisht se ne kemi mendimet tona për mënyrën se si qeveriset, po aje fitoj bashkinë në Kavajës dhe qështë e është që ne... Në flasë nuk keni pasu pëse të hishni, sepse keni qënë ju, keni qeverisur ju gjithmonë në Kavajës. Jo, qështë e është që edhe atje kishim kundështarë, por në spital, në shëndetësi, nuk është lëvizur njeri. Dhe më thonë, kishte infermier, mjek, që kishe bindi dhe veta. Ishte drejtori spitalit, që ishte gjatë kohës që ishim ne në opozit, nuk i kishe institucionet kryesore të rrethit, nuk i kishe bashkia Kavajës, i kishe qendra. Ato, kam punuar, kam ashtu si gjithë tjerët. Dhe më thënë, ka një tendencë për ta zhbërë atë që është arritur. Njeri që ka punuar një jetë të tërë, po themi, në strukturat e keshit, qezit, që i thonë, e tjera, e tjera. Një ditë bukur, pëse ka qenë i pëndës, nuk mund të largoshë. Ne kemi shembuj, dhe më thonë që nuk janë larguar, këto kam punuar sigurisht në profesionet të rrisë, ingjera, këshu, edhe mas 97-ës, edhe ka punuar edhe në kohën tonë një socialist. Sigurisht në ispothemi që tjetë drejtor, por qështë e është që njerëzit të punim profesion në tyre, sepse ka një jetë që kanë investuar, kanë investuar një jetë në atë, dhe kanë vendosur që për mes profesionit majnë familjën e tyre. Dhe më thënë, është pak e rënd të shkosh, të thellosh, e të akthesh një luft. Ne nuk jemi armiqë të njëri tjetit.
bile mund të kemi dhënë të kemi marrë dhe. Një nga shqetësimet që themi të emërimin, një nga shqetësimet e bazës gjatë kohës që ishit në qeverisje me aleatin zotin Meta, me LSI-n, zotin Skuqi, a ka qenë edhe fakti që demokratët ankoheshin që antarët e LSI-s e kishin gjetur një vend pune dhe ata ende jo, pavarësisht se ju kishin mbështetur me votë, ju kishin mbështetur me çdo gjë në vite. Kjo është një element që ndodh në të gjitha zgjedhjet, që shumë njerëz përkushtuar nuk e gjejnë dot veten siç e meritojnë. Dhe ka presione në të gjithë partitë, domethënë në të gjitha llojet e pushtetit. Dhe PLSI-n ka pasur sigurisht vërejtje, sepse thoshin një, po them një shembull, nëse ia në atë 20% që vet i ka marrë të gjithë vetën. Mirë, po futet tek ne kanë edhe ato nuk i lund njerëj. Do thotë sigurisht koalicioni me LSI-n atë kohë ishte shumë i nevojshëm. Gjërat duan gjiku në pra nuk ka qenë gabim bërja koalicionit me LSI-n se për të grirë. Sepse vendi do stabilitet, do qeverisje. Bile më mirë një qeverisje e keqe se sa anarki, thonë, thot populli. Do thotë që se sa të futshim vendin përsëri në zgjedhje, ne kishim 70 deputet. Edhe PS-ja, po të merrte edhe LSI-n, shkojshim 70 me 70, çdo bënim. Të bëjmë një koalicion të madh për PD-PS, nuk është mirë, nuk i bën mirë vendit, nuk i bën mirë demokracisë, se vdes fryma e kritikës, lufta politike. Dhe u gjetë rruga për mu më arsyeshme me LSI-n, sepse vendi do qeverisje. Mendua kështu deri në fund, pra deri në përmbylljen e misionit katër të koalicionit? Unë kështu mendoj sot, pavarësisht nga vendimi që mori LSI-ja. Pavarësisht se gjykoj që ishte apo si ishte moralshme, si duhet veprojnë, dhe është tjetër gjë, sidomos pas ngjarjeve të si janarit, gjykoj që LSI-ja duhet ishe shumë e lidhur mas për dëse në bindjen teme, ne morëm goditje për shkak të saj. Dhe me cilësit dhe një burë shteti që ka Berisha, nuk u tregu, dhe më thonë, qaraman, ose të hitë në fajnë nga... Në faktë, më të madhe e kanë marrë ato 4 familjet, zoti nga vetë, sigurisht. Unë po flasë politikisht, sigurisht, dhe më thënë, kjo i dhe ishte, kjo shumë e rëndë. Por e ka e kësha fjallin që mund të mos bëndë më hapa tje, por është qështje tyre, unë koalicion në kam qytë arsyshëm. Dhe bile për vëndin e kam qytë nevojshëm, sepse nuk ishte e mirë që qëtu i mditet me qeveri provizore, se të gjitha qeverit provizore janë të dështuara. Ministrat nuk marrin përgjegjësi, njerëzit kanë hallë se si do lidhen me partitë dhe me këto që të kenë vazhdimësinë e karierës tyre, politikanë, shumë administratorë kanë hallë dhe tyre, shumë e rallë, se nuk mund të shmangë mi interesave. Qofte interesat e vogla, që nuk janë jetike për vendin, ose që si janë shumë të lishme e shumë e rallë, po ato janë, egzistojnë dhe i bendëm qeverisjes vendit. Zotis Kuqi, dhe një pyetje fundi përsa i përket zhvillimit brenda Partisë Demokratike, a do të jetë në gjendje zoti Basha, kryetari i kësaj force politike i zgjedhur siç thatë dhe ju me parimin një antar një votë, të mos lër njerëz që mbetur për shkak të këtij procesi të zgjedhjes së ekipit, që pasaj çdo gjë të përflitet që u ndëshkua ky sepse ka punuar me Berishën, u ndëshkua ky tjetri se s'ka punuar mirë. Pra, a do tjetë në gjëndë e të sheshoj këto pak najsi brënda Partisë Demokratike, sigurisht, gjithë të knaqë nuk mund të mbesin se të shkuptim do të kishte? Unë duhet të them vetëm një gjë, që kjo loj loje, ose kjo rezik është i pashmangsh. Por, me sa shofë, Zoti Basha ka njësë shmjath më barë, duke bërë një politik të hapur, transparente, dhe duke qeni hapur ndaj të gjithëve. Unë shofë dhe me thënë që jenë aktivizuar edhe njerës që kanë qenë punë në administratë, e këshu me ratë, me thënë, është hapur shumë më tepër loja, si themi, e kontributit, se sa më parë. Dhe Basha ka gjithë përvojën, ka të gjithë pregatitjen, aftësin që t'i qoj gjërat deri në fund. E rëndësishme është që ne do të shofim për para. Do të thotë mos e penalizojmë Zotin Basha për hatret tonat vogla. Sepse aqë do jetë qoftë lista e bashkive nesër, qoftë lista deputetve edhe shumë gjëra tjera.
ambicia është e madhe. Unë i them miqve të mi, sa më shumë njerëz ambicios të kemi në kryesi, aq më mirë i bën partisë. Ato duhet luftojnë, kanë partinë e tyre, konkurrojnë, kanë një vend që të përpiqen për të bërë karrierë dhe kjo është shumë pozitive. I çon përpara. Por seleksioni është seleksion. Dhe unë mendoj që Pasha do të arrijë qëllimin që partinë ta bashkojë, të zgjidhë një ekip të ri, mjaft produktiv, dhe ta çojë vendin, ta çojë Partinë Demokratike në fitore. Zotë Skuqi, faleminderit që ishi sot në studion e Çenllan, ju uroj suksese dhe me besoj jeni duke u marrë edhe ju me riorganizimin e Partisë Demokratike në Sigurisht ka pasur një zoti Basha ka pasur një zgjedhje të tillë që unë e respektoj domethënë në shumë në vende ka marrë njerëz edhe nga administrata që kanë punu, kanë përvojë. Deputetët nuk i ka futë dhe disa pjesë më madhe jonë të vjetrave. Sigurisht jemi në grupe. Unë jam me zotin kryetarin e qarkut, jam në Kavaj, punoj bashkë me te për të forcuar strukturat. Dhe ne kemi një shansë që qeveria po punon me shumë gabime. Ne nuk zohmi, fakt. Sepse ne nuk zohmi që rëndi mos shkoj mirë. Se bashkë me fëmijët e socialistëve, bashkë me fëmijët e ministrit, edhe të kryeministrit, dhe më thënë që ka, nuk e di se mirë ka, apo s'ka, jenë dhe fëmijë tonë. Por e kemi detyrë që të vëmë dorën në plagë, kur shofim që gjërat nuk shkojnë mirë, është detyrë pozitive. Faleminderit edhe një herë që ishit. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, ishim me ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luan Skuqi, nga Unat e Mirë, do të shihemi sërish nesër.